Do thot, më kujtoj që ndi qa një provim online të gjuhës Shqipe, edhe personi që ishte në provim ju dhanë tre fjalë për me ndërtu një fjali. Do thot, unë u shokova që me tre fjalë nuk ishte në gjendje me kriju fjalin. E në moment u ndala dhe ja bëra pyetje në anglisht. Edhe në këto janë fjalët dhe formulimi ishte fantastik. Sepse fëmijët të cilët qëndrojnë gjatë në për rrjetet sociale, krijojnë edhe shoqëri me njerëz të huaj, e sofistikojnë gjuhën angleze, dhe nga njëherë kemi fëmijë të cilët mendojnë anglisht dhe flasin shqip, që duhet ishte e kundërta, por fatkeqësisht kjo është edhe, e shikoni juve prindrit shpeshherë për një fëmijë 2-3 vjeçar krenohet që fëmija flet anglisht, dhe jo vetëm që krenohet, por dhe ja përforcon anglishten duke në mjedise publike për të tregu që ky fëmijë po flet anglisht. Ndërkohë që për mua kjo e dhënë është shokuese, sepse i bie që ai fëmijë minimumi ka qëndruar 4-5 orë në internet për me mësu gjuhën angleze qaq mirë. Dhe tregon vetë nëna ose babai në këtë rast se sa kujdes i ka kushtuar fëmijës.